Për shëndetje të gjithve, në 2023 kam vendosur që podcastet të jenë me sistori dhe autentike të njerëzve dhe temave tjetës. Tanime që janari nisimi disa njarje wow dhe në përgjësit të gjitha lidhen me paran, unë vendosa që podcastin e par ta bëj për parat. Paran si koncept, si pushtet, si status, si nevoj, si joshje, si zili, si siguri, por edhe si rezik. Mund të bëja këtë biset me këdo të pasur në Shqipëri. Por thash, më mirë me një profesor që ka edhe humor. Selam i gjepër. <laughs> për shëndet e fajnë Kam bërgjetën e dur për të folën për parat? Uh, Ndo shta, dë vetëme që mund të flasin pa pasionin e dur, janë profesorët, sepse profesorët kanë gjithmonë një mardhënje në distancë me paran. Nuk janë asë njëherë njërzit më të pasur të të vëndi, por janë njës që ledzojnë për paranë dhe din shumë historira për të rretë saj. Si është kesh një mardhënje në distancë me paran? Ta njosh mirë atë mos ta kesh mirë atë? Oh, shiko, uh, në thelbin e vetë, paraja ka një rolë. Roli parasë është zgjeroj lirin e individit. Dhe për një person si puna ime për shembu, paraja është a që nevojshme sa të më kryoj lirin e duhur, për të menduar, lirin për të punuar, për të jetuar, për bërë një jetë normale, por kur paraja shëndroj qëllim vetë vetë, atëherë bëhet objekt slavërimi dhe joj objekt lirie. Pra, humbet betë thelbin për cilën është kryuar paraja. Ja, paka shumë për këtë duaj që të flasim sot, sepse Ne shqiptarë themi paraja rotullon botën dhe në fakt gjithë bota kështu duhet më ndojë, ja? paraja shumë e rëndësishme. Ma dje profesor Selamio, nuk është se jam shumë dhe akort me këto klishet se paraja të prisha apo paraja të regulon. Me siguri paraja një farë digitetit a jep, të jep Tjep mundësin të realizosh disa gjëra dhe si gjëndet masa. Dhe pse njerëzit e kanë të vështirë të gjenjë një ekulibër me paran, gjithmonë kërkojnë më shumë është vërtet në fakt ndoshta në historinë e njerëzimit dy janë shpiket më të mëdha. Një është rota, besoj, për shumë për pjesën më të madhe të shoqërisë njerëzore rota konsiderohet si shpika më e madhe e njerëzimit dhe për ne ekonomistët është paraja, shpika më e madhe e njerëzimit. Dhe të dyja ka një gjithë të përbashkët. Mbi dy rrota njerëzimi shkon në gjithë planetin, fluturon gjithë andej, dhe kjo është vërtet edhe për paranë, edhe paraja jo që e bën botën të vinë vërdalë, si stat juve, dhe kjo është gjithashtu e vërtetë, se thuet edhe në librat e shenjë një gjëti, metaforikisht, nërsta. por një gjështë e sigur që paraja shkonë vërdalë botës. Pra në shdo moment të ditës janë miliarda dolar apo euro që transakcione që kryen, që ndrojnë duar dhe që facilitojnë, që letësojnë jetën ekonomiket një shëqërije. Nga kjo pikpamje, dëshira për të patur më shumë para, sigurisht që është një instrument si që thatë edhe ju që në hyrje, edhe i nevojës për status, edhe për pushtet, edhe për fuqi ekonomike, dhe këshu e ka fituar në fakt rolin e vetë, dhe ka i ikun nga roli vetë natyror, Paraja në gjenezën e vetë ka patur një mision shumë thjesht, të letësoj transakcionet me disë njerëzve, sepse si para kanë shërbjur jo monedat si që kemi në në konceptin e sotën, por kanë shërbjur madrat vetë, dele, kripa, pra produktet, kërësisht të rektia ka qenë në formën barter. Dhe lindja e paras u bë pikërish vetëm thjesht për këtë qëllim ne ekonomisti themi të shmang nevojën e koincidencës dyfishe që të gjesh njëtin individ që kërkon të blej një produkt që ti e zotron me një produkt që e zotron dikush tjetër. Dhe këshu lindi paraja? Tani është shëndëruar mjet dhe instrument në vetë vete. Ku lindi paraja dhe ku lindi në qëpar kohë? Në formën e vetë monetare, pra si para mm, monetare, si, monet. si, si ka egzistuar gjithë historisë njërzimit, por si monet ka lindu rreth videt 770 para krishtit, për herë parë në kinë, si para metalike, mm -hmm. dhe kërësisht është epoka e bronzit, pra dhe në kinë kërësisht u emetua në trajtën e bronzit, por në formën e vetë monetare ari, standardi i arit, si të themi, ka lindur uh, në vite 600 në Lidja të Greqis, ku monedat e arit u stampuan, banin edhe vullën mbretërore, sepse mbretërit filluan të kuptojnë që duke patur një monopol të tjilë, mund të kryonin më shumë pushtet dhe më shumë pasuri, pra do të thotë më shumë mundësi për të pushtuar, mm -hmm. për të zgjeruar pushtimet dhe e këshume ratë. Kështë që që nga vite 600 dhe deri besoj në vite 1973, Bota ka cëndrua në standartin e arit ku moneda ka qenë e mbështetur në ar ku paraja kishte vlerën e vetë të brënshme sepse ari ka një vlerë të brënshme që nga kushton që ta prodhosh si metale e tjere tjere ndërsa nga vitin 1973, bota ka hyrë në sistemin e parasë, që ne quajmë fiat money, paraja që dekretohet me ligj, siç është paraja monetare leku që kemi ne sot, fjala vjen apo monedhat e tjera, të cilat nuk bazohen në asgjë, por vetëm thjesht tek ligji dhe tek besimi i Pra është besimi që ja jep vlerën lekut. A ka shoqëri për shembull që kanë një aftësi talent për të bërë para? Ëh uh, dhe një shoqëri që jo dhe aq ndoshta. <laughs> Ku jemi në Shqiptarët? Kjo në mitologjin greke quet prekja e Midas. Mida ishte uh -huh. një zotë greke, e cila kishte një fuqi të tjilë, që zdojë që prekte shëndëroj në flori, në monë në arë. Dhe uh, duke dalë në shëtitur në kopshtë, prek uh, gocën e vetë që e deshte shumë, e cila u shëndërua gjithashtu në arë, dhe që nga kjo ko, uh, uh, duhet thënë se dashuria për paranë uh, duhet jetë me kursimë eksi <laughs> që duhet të kemi një racional, sepse sado që ta duam para, duhet të kemi një një marrëdhënie çik më gjaftok. A ka disa vende që e kanë më më, uh -huh. më të zhvilluar këtë? Në histori duket që në komunitetet çifute, të cilat në, në përjetësi janë hebre, pra, të cilat janë ëh uh, si thua, janë privuar nga shumë të dreta ekonomike që në gjenezën e vetë. Uh, vet, ë i vetëm i biznesi që u li aty ishte biznesi i shkëmbimit parash dhe në këtë mënyrë ata fituan një status pra që të merreshin në përgjithësi me tregtinë e paras dhe këtu lindin perandorit monetare do të thoja. Kështu që ndoshta ka Jacques ka një libër shumë interesant për paranë dhe edhe edhe hebrejt dhe rolin e paras në botën hebreje. ë uh, uh, Problemi është me paranë është që disa e kanë por ë uh, uh, nuk është e kollaj që ta mbash. Dhe në nëse nisim për shkak në shekullin e 15-16 kemi uh, pushtimet më dha të mëdha të rëndësishme në botën e re, zbulimin në botën e re, dhe uh, fjalla vjenë Spania, Portugalia, kanë qenë në fuqit të mëdha ekonomike të saj kohë, dhe shkarkoheshin zdo vit në, në brigjet e detrave të të Spajnës dhe të Portugalis, në bitë 300 tonë argent që më nga minjërat e potosit <tus> e tjere tjere. Por uh, kjo nuk i bërë ata më të begata, më të pasura. Pse më të pasura, sepse, si që thash, nuk është e rënsishme të kesh paran. E rënsishme është <tus> të dishtë të prodhosh, e rëndësishme janë të rëndësishme janë idejtë. Edhe në Shqipëri sot, për shumë, nuk është se problemi i Shqipëris nuk është mungesa e parasë. Sistemi bankar ka liquiditet, para ka plot, problemi është mungesa i deve, mungesa i shpirtit si për mars. Dhe kombet që kanë shpirtin si për mars, e kanë përdorë paranë si një instrument të, të pasurimit kombet. Paraja është vetëm një formë e shfaqes pasurisë asete, pra të që zotëron dikush. Kapitali që zotëron një shoqëri nuk është vetëm thjesht stoku i parasë. Stoku i parasë është një gjë pa vlerë, sepse në thelbin e vetë në qofë se ti do të shufishosh sasin e parasë, kjo nuk do të thotë që i dyherë më i pasur. Që ose dy në sosë, asin e paras, nuk kemi dyherë më të pasur. Kemi dyherë më shumë me të larta, po jo dyherë më të pasur. Kështu që Regullimi par aspastaj është një mister në vetë vete dhe kjo i e bankave qëndrore, po ta shikosh dhe bankën tonë me tullat ku gjenë gjanë si një fortese pa depërtushme, këshu janë përgjësi banka qëndrore në zëvend botës. Ka një vello misteri që e kam bështilë gjithmonë bankën qëndrore, paranë, politikën monetare, duke një biznes i pa rritëshëm për njëri unë e thjeshtë. Më nga të smojë kjo kjo krasime për Shqiprinë që Kemi problem me idet edhe me si Absolutisht. Zdim të bëhemi të pasur? Jo, nuk dim që uh, të ndërtojmë pasuri duke përdorur këtë kapital që kemi. Pra edhe biznesmenë dhe kapitalisë uh -huh. shqiptarë në përgjithsi, me ndojmë dhe kjo është problemi mendoj më thelpsori ekonomisë tonë, është që edhe kapitalet që ne i kemi, pra nuk, duke në kuptuar në këtë rasë paranë, është investuar uh, në një formë që nuk kryon vlerat të rëndësishme për ekonomin e sot Për, për shembo, Uh, Gjithë investime sot në Shqipëri bëhen kërësisht në real estate, bëhen kërësisht në industri tradicionale, në industri që nuk prodhoj një vlerë të lartë shtuar, dhe për pasoj ekonomia është jo pjesë e zinjërit global të prodhimit, furnizimit, të trektimit dhe këshume ratë. Këshu që kemi ngell të vequar, ama, në qovëzë si për marsë do të kalonin fjala vjenë nga këto loj aktivitetesh ekonomike, tradicionale, të vlerës u ullit shtuar, Tek aktivitetet e reja, sot bota investon në, në ICT, bota investon në teknologjit e reja, investon në automatizimi në proceset prodhimit, në segmentet e inteligencë artificiale, pra keme një morit të madhe të industrive të reja që po kryojnë sot në bot, ati ku prodhojt vlera, dhe që në Shqipëri fatkecish si? nuk njën. Pse kemi e kevi në këtë mangësi, këtë gap? Kam përshtypin që investimi në këto lojë industrisht të reja është ndoshta nuk kanë ardhur kushtet e nevojshme, ndoshta vetë biznes sepse vet biznesmenët duhet të jenë ata të parët që i përcjellin, duhet të jenë ata burimi i inovacionit. Biznesmen nuk janë thjesht persona që trektojnë, persona që prodhojnë dhe që shesin. Biznesmen janë, fjalla biznesmen në në kupton një njëri inovator, një në një njëri që, si që thotë shumë petër, creative distraction, pra janë kryus duke shkatruar të vjetërën, ky është procesi i inovacioni, ky është procesi i zhvillimit të ekonomisë. Fatkesish në Shqipërinë nuk kemi uh, element të til, dhe ajo që ndosha që ne mundu bëjmë është që të pak në të përpishemi që të imitojmë. Mm -hmm. Unë në kuptoj, një vëndi voglë Shqipëria nuk mund të jetë ndosha në avangard të këtyre zhvillime të re, teknologjike, por të pak në duhet përpishemi të imitojmë dhe të kapim disa segmentet të cilat do japin një profil të ri dhe një mm -hmm. dinamik të re dhe ekonomisë dhe shëqiris. Por thelbi dhe njëherë nuk është mungesa e paras ajo që na i kryon këtë loj problemi. E qartë e qarte, kuptova, nuk është mungesa e paras që na pëngroni. Janë ide, është si përmarja, është... A ju dëgjojnë, a ju ka kërkuar ndo njerë ndo një biznesmen Shqiprit të ju marë mëndë? Uh, Dherim tani, unë normalisht janë përpjegur që të bëjë rolin e këshiltaret kërësish për politikat publike, uh -huh. sepse është një profesion tjetër më vete që t'i eshë këshiltarë për biznesin, në përgjësi në aspekti imporvisional është ndalu kërësisht të politikat publike. Por në komunitetin e biznesit, sigurisht që në një peryut saktuar tjetës time, në dekadën e partë të transicionit, nuk kam punuar në në komunitetin e biznesit, sepse kam qenë drejtu si agjensisë investimet huaja dhe kam qenë shumë më pranë komunitetit biznesit por së që thash, uh, mendoj që është shumë e rëndësishme për vetë biznesin që të, dhe biznesmenet e Shqipëris, për njërzit e pasur, për kapitalistët e parë, pionjerët e parë të kapitalizmi shqiptar, që të fillojnë të mendojnë tashmë në termat të tjera, të mendojnë që atë stok të math kapitali që kanë akumuluar gjithë saj periude, të fillojnë që të japin një vlerë dhe një dobi më të madhe edhe për vetën e tyre, pra në afatin e gjatë, kjo kjo qasje ndaj biznesit nën kupton një fuqizim i pozitave të tyre dhe një qëndrueshmëri në afat të gjatë, por mendoj që i sjellin një dobi të madhe edhe edhe shoqërisë. Biznesi është gjithmonë një sipërmarrje private, por është një pasuri shoqërore, është një pasuri e shoqërisë dhe pranaj duhet që të gjithë të jemi të interesuar që ta arrisim, ta ta ta, zgjerojmë për masën e, e sipërmarrjes private. Profesor Selamiu, ku shenjë të pasur tipik të huaj? Nëse ke një emër dhe mund të më thuash. Uh, Qëfar bje në sytë të ki pasuri uh, përëndimor dhe të ki pasuri shqiptar? Dua për shkrymin të nësi, si që do të bëjë në një kafe? Po, uh, unë kam uh, një për të një biznesmeni shumë të rëndësishëm dhe të sukseshëm përëndimor, italian, që punon dhe në Shqipëri, që ka një nga bizneset më më, më të më të sofistikuar dhe nga pikpamja teknologjike, që është impjanti i, uh, i, i naftës në, në vlorë, dhe ajo që më spikat të ky biznesmen, i cili ka biznese të rëndësishme jo vetëm në fushën e tregtimit të naftës, logjistikës, por edhe në sistemin bankar, financiar e kështu me radhë, një nga familjet e vjetra të pasura, besoj të Italisë dhe ajo që më spikat jashtë zakonisht shumë të ky personalitet është thjeshtësia e jashtë zakonshme me cilën a i silet. Pra, nuk e dalon dot këtë person nga zdo qytetar tjetër i thjesht italian. Ajo që shikoj të kë biznesmenë shqiptar, është që në gjukimin tim, biznesmenë shqiptar për mua ndajnë në dy tipologi. Ja një pjesë biznesmenë është të cilët shpenzojnë 90% kohës të kë Rokneri, të kë Sheratoni, të kë Hotel Tirana, duku përpjekur të kapen bas gjaketave të politikanve dhe për mua këto janë biznesmenet uh, që janë uh, dritë shkurëtër, biznesmenet që përpishin të ndërtojnë suksesin dhe modelin e biznesit tyre tek lidhjet politike. Në të kërë dhe alkesh dhe i dani? Pa dushim, pa dushim që... Janë më të sukseshën ata që janë fjidhë me politikës. Absolutisht, absolutisht <laughs> sepse nuk e kanë problem që të ndryshojnë klientët, ndryshojnë, dërsa hmm. ata vazhdojnë që të beten me të njëtën filozofi, Edhe kjo është problemi i rëndësishëm i shoqërisë tonë, por ka një një profil tjetër biznesmenësh që janë ata të pëlqyrurit për mua, të cilët e shpenzojnë 90% kohën e tyre në fabrikë, në në në, në vendin e tyre të punës, duke punuar së bashku me me të tjerët. Sigurisht, jo duke bërë punën që bëjnë punëtori, ama duke qenë gjithmonë një shembull dhe një model për unë jo biznesmen të tillë dhe jam realisht shumë krenar. Do të thuash ndonjë emër, nuk Uh, nuk me okay. ndërgjë. E rëndësishme është rëndësish, që rëndësish, i kemi i disa. Absolutisht që i kemi, kemi plot të tjilë. Një gjë që më bëmë për shtypje, profesor Selami, është si ka mundësi që të pasur i shqiptarë, pasunarën shqiptar, nuk investohen në filantropim, nuk i përdorin për shumë parat tyre, për të ndërtuar, apo për, nuk kemi në një qendër të shqipes, të kulturës Absolutish. shqiptare, Absolutish. si që kanë hebrejnët, apo dhe kroatët. Në drejtë, në drejtë është një nga uh, mangësit serioze të qoqërisë tonë, kam përshtybin që kjo lidhe me faktin që jemi akoma në fazat e para të akumulimit kapitalit. Në qofse nisimi ke tradita Amerikanë, sepse filantropia është uh, realisht një nga krenari dhe qoqërisë Amerikanë, por kare uh, uh, për gjithë që është një ndër uh, biznesmenet e parë, miljarderet e parë do të thoja Amerikanë, në, në biznesin e industrisë qëllikut, arriti që të të bëhej biznesmeni më i rëndësishëm dhe më i madh i Amerikës mbi bazën e një shfrytëzimi të jashtëzakonshëm të punëtorëve, mos harrojmë që në historinë e kapitalizmit amerikan ka pasur ka pasur revolucione, do thoj, ka pasur vrasje të punëtorëve etj etj. Ama kjo brerje ndërgjegje që e shoqëroi këtë individ, u shndërrua pastaj në një filantropi dhe sot hmm. Qendra Carnegie që nga shekullin në të mëllit dhe vazhdojnë që në betet një nga qendrat më të rëndësishme të filantropis. Të njëtë njëtë kanë bërë gjithë, Rothschildët, Rock Rockefellers, gjith pra e këshu më ratë, gjithë pra familje dhe më dha. Por, kjo ka ardhur si, do të toja si një pies e procesit historik të më vëndshëm. Pra, atëhere kur, do të toja, akumulimi i kapitalit ka qenë në përmasat tila që ju ka lejuar atyre që brerin e ndërgjegjes të tyre eh, për shkak të shfrytëzimit të, të eksesif të punëtorve, ta shëndorojnë pas ta të mirë publike. Unë besoj që edhe shëqëria shqiptare jam i sigur që në një të artme, edhe këtu, biznesmenet e rënsishëm Shqipëris, do të shkojnë drejt filantropis. Êshtë, ajo që më shqetson pas taj gjërat jetër, është që shpesher filantropia shqifet si një e mirë publike, por du të kuptojmë që shpesher ka, ka dhe, do të thoja një lojë, interesi për të bërë për të dukur. Dhe kjo dhe është aspekti më më i shëntuar i filantropisë. Pra filantropia që bëhet që po i shërbeje gjoja komunitetit, por që në fakt të bëhet thjesht për të marrë vëmendjen e publikut apo nuk është filantropi e e krijuar mbi bazën e një ndërgjegje që të shndërrohet në një ndërgjegje të një klase të caktuar të mundurish, ëh, për të bërë vepra të tilla. Por shpresoj që do të vi me kalimin me kalimin e viteve. Çfarë i ndos njerëzve të pushtetshëm me paranë? Kanë edhe duhet të kenë edhe më shumë. Kanë vërtet uri për paranë, nuk ju me afton kur, apo në një moment se këtuar paraja është e vetëm i ambrojtje për disa. Shiko, uh, raporti i njëzhe me paranë, paraja nuk është vetëm thjesht një, një koncept ekonomik paraja është një, një koncept sociologjik, është një koncept filozofik dhe kjo e bën edhe kjo e bën marrëdhënien e individit me paran një çështje tepër komplekse, që do të thotë që varet nga karakteristikat e një individi shumë marrëdhënia e tij me paran. Në përgjithësi, roli i paras edhe njërë si instrument pushtetit, ka ardhur nga nevoja që kanë patur vëndet, është elementi i pushtetit. Pra, kombet që kanë patur më shumë flori, më shumë ar, më shumë kapital, kanë pas mundësi mba të mbajnë ushtrimet të mëdha, të bëjnë luftra, zgjerojnë për andorit. Dhe si kjo, Napoloni, dhe, me a, dhe. Napoloni me Fransën. Napoloni me Fransën dhe, dhe gjithë me ra, dhe gjithë kushtusit e tjerë. Kështu që nga kjo pikpame, pra është një instrument që edhe kombet i madhështon, pra kombet që kanë shumë para i madhështon. Zvizër është një vënd i vogërit, sa Shqipëria, por duke qenë një nga vëndet më të pasura, ku është gjithë kapitali botëror, i e për e një kombit madhështor, apë të madhë. Shukje, edhe mister. Edhe, edhe pa dyshim edhe mister. Dhe njëta gjë gjëmë ndoj që shoqëron do është edhe individet. Edhe individet, uh, për gjatë historisë, sepse kjo është një proces uh, që i ndanë gjithmoni ka ndarë, gjithmoni dhe ekonomisët, edhe sociologët, edhe politikanët, uh, Marxi, Fjellavien, bazojt për kërështë e kjo ideologi që kjo para është përqendruar vetëm te një grup i vogël njerëzish të cilët ushtrojnë pushtetin e tyre dhe përdorin pushtetin për të pasuruar akoma më, më shumë e etj etj. Dhe nga kjo pikpamje pra edhe filozofët edhe mendimi filozofik politik do thoya që është mjaft i ndar në raportet midis demokratizimit do thoya të financës, demokratizimit të parasë edhe përqendrimit saj tek një grup shumë i vogël njerëzish. Uh, në botën e sotme unë them që ka përpjeke për ta demokratizuar parën. Fjala vjen JP Morgan, banga me e madhe mm. amerikane dikur në gjenezën e vetë, që ishte bankë, bankë kërësishë vetëm për të pasur, pra nuk pranonte të gjithë këndë. Sot, botaj finansës do thëja që është demokratizuar në një shkallët mjaftë madhe, sepse sot gjithë kush mund tjetë klienti bankës, jo vetëm thjerë si depozitus, po si përfitus kredie, dhe për më që teknologjia i sotme ka mundësuar realisht depërtimin e finansës në gjithë segmentet dhe shëqërisë. Kështu që do të thoja që dal nga dal, misteri i paras, mendoj që po zhbohet, sepse sa ko që gjithkush, zdo i shoqëris, ka një taq, ka një prekje me paran, atëhere besoj që uh, poshkojnë dretë një bote më demokratike. Sido qoftë, sistemi aktual monetar është akoma në një evolucion themelor, uh, sepse bëhet fjalë për një lindjet një sistemi të ri me kriptomonedat, si paraja elektronike, e cila do të këtë ndoshta ndikime shumë herë më të mëdha se sa gjithë revolucionet të më përpashma monetare që kemi përjetuar. Kredia është një shpëtim, është një, është një demokraci për të gjithë, apo jo? Ja? Pa tjetër, sëpse... Keni kredi juve? Unë pa tjetër që kam kredi. Gjithë dhe gjithë për me kredi? Disa herë, disa gjëra që kam bërë në jetë, i mm -hmm. kam bërë pas një dushime më bështetjën e kredis. Por, kam qenë një njëri, do të thoja, paka shumë protestant në sjellën time në kuptimin që kam dashur gjithmonë që të pak në 30-40% të investimit fillestar ta bëj vet përpara dhe pastaj të marr kredin si një mbështetje. Dhe mendoj që kjo kjo i dallon shoqëritë. Shoqëritë gjermanike, shoqëritë mm disiplinuara, shoqëritë përgjithsisht të traditës të traditës më konservatore ë sillen në mënyrë konservatore ndaj parasë. Pra nuk e bën gjithçka bazuar vetëm thjesht te kredia në qofë se duhet blenjë një shpi, fillimisht do të përpikje është vetë të heqë 10%, 20% më një anë, dhe pastaj të bësh klienti bankës. Këshu ndodhë në shoqëritë normale, që kanë disiplinë financiare. Dhe e, ndërsa shoqëritë tjera, dhe kanë përshtypen që një nga problemet që ka kryuar revolucionin finansi, do mos shpikja e kartës kreditit edhe uhum. e kartës debitit, është që e ka zhytur konsumatorën në një borë që, që, është i pa, i pa suportushëm nga pjesa me madhe shëqërisë. Kështë që jështë dhe revolucion financiar që vjen, vjen për mirë. Por, më bështetë... Êshtë e rezikës me karta e kreditit? Ju jeni për kartën e shumë... kreditit apo për debitit më shumë? <laughs> Unë jam për kartën e debitit, sepse <laughs> duhet kemë fondet e mija ati që ti përdorë, por edhe karta e debitit tjep gjithmonë një overdraft, tjep dy paga, tre paga, dhe shpesher individet edhe në kushtet e mungesës kulturës financiare, mendojnë që janë parat e tyre, kështë që silen jo në mënyrë disiplinuar. Kjo nuk është gjë e mirë. Shëqëria sot, shëqëria njërzore sot, ka rritur në nivele që s'kanë qenë kur në historinë tonë të borgjit. Sot, shëqëria jeton 3.5 herë më shumë se sa shka takatin e vetë, sa shkemi portofolin. Pra, borgji publik dhe privat, është 350% e gdp s Kemi rrethë e, 280 trilion dolar është borgji global. Qëka do të thotë pra që jemi në një periudh realisht shumë të rezikshme. Kredia është e mirë, mos harrojmë që e, thënë, revolucioni në, në, edhe në kish do të thoja, ka qenë në, në, interpretimin që ata i kanë bërë kredis dhe interesit, sepse si që dini, feja e ndalon interesin, e ndalon edhe feja mislimane, e mm -hmm. feja katolike, dhe interpretimit që i kanë bërë filozofët kishtarë në shkollës, shkollës, uh, të, në, në mesjet, shkollë, mm -hmm. kam përshpivinë në Shën Agustini, uh, Thomas Aquino e kështu me radhë, janë ata që janë përpëllitur midis disë në dëshkimit të zotit edhe mërëtëris mm. të kësore, sepse u detyruan që të bëjnë një interpretim të, të librave të shenjt në mënyrë që të ishin tolerante dhe interesit. Kështu mm. që pse, sepse pa kredin, bota kapitaliste nuk do të ishtë ajo që është sot. Pra kredia është motori i zhvillimit mm. shëqërisë pas një dëshim. Ama, kjo nuk do të thot që gjithkushtë Edhe edhe kur se meriton mund të bëhet kredi marrës. Për shembull, ne kishim norma shumë të ulta të interesit për një kohë të gjatë, edhe familje që s'kishin mundësi, me norma shumë të ulta të interesit u bën kredi marrës. So që u rriton norma interesit ë uh, qajnë uh, sepse kanë arritur ditën e shiut. Si e parashikon të ardhme? Ardhmja, shikoj, është një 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 filozof popullor Yogi Berra që thotë uh, është shumë e vështirë të parashikosh veçanërisht të ardhmen. Kështu që në në fakt është shumë e vështirë realisht të bësh një parashikim të saktë se si mund të jetë ardhmja, por nuk ka si dyshim që shoqëria njerëzore është në prag të një revolucioni të rëndësishëm, do të thoja në edhe të transformimi revolucionar të vetvetes në shumë këndvështrime edhe në fushën monetare, me në fushën monetare, mendoj që revolucioni i kriptomonedhave do është revolucioni i artmes dhe shoqëria e së artmes ndoshta do të jetë pikërisht kjo lloj monedhe. Ne, ne ekonomi, e ndaj, në ekonomi monedhat i ndajmë në monedha të forta dhe të dobta ose monedha të mira, mm -hmm. good currency, bad currency. Okay. Monedha e keqe yeah. është ajo që shumë fishohet shumë. Dhe letrat, sepse gjithë parat sot në botë janë letër. Letra ka një mangësi të madhe se mund ta shumë fishosh shumë kollaj ndërsa ari i cili nuk shumë fishohet dot sepse sasia e arit është fikse, e njëta gjë, e njëta karakteristikë është edhe për kriptomonedhat. Sasia e parave që mund të emetohet nëpërmjet sistemit të kriptomonedhave është tepër e kufizuar, që e bën pra një alternativë zëvendësuese po aq të mirë sa dhe ari. Kështu që nga kjo pikëpamje unë mendoj që e bodha e sa ardhmes nga ana monetare do tjetë drejt krypto e cila do të ndryshoj kret filozofi në sistemi bankar, sistemi pakesa, sistemi bankar, marrëdhenja individit me paran, pra ndodhemi në, një, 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 në prakt një revolucionit të rëndësishëm. Por dhe në aspektet e tjera, inteligencë a fjala vjen që është një burim i rëndësishëm oportunitetës, por edhe rezicës seriose me cilat mund përbalemi, Kështu që ka shumë gjëra që, E gjithë shoqëria mendoj që është në një transformacion të rëndësishëm. Dhe kjo duket ka filluar që në gjizjen e këti shekullit të shekullit të rje. Para, disa mua e shledzova që Warren Buffett të është e kam cënë gjithmonë që mosluar një kesh, por tani kam ndryshuar mundje, mba një kesh. Kesh në bank gjithmonë. <laughs> pra, <laughs> jo vetëm prona, por para. Parat janë të rëndësishme në... Shko, gjithmonë, si parat, parat janë të rëndësishme për gjitha ta që duan që të kenë likuiditet. Pra, njeri nuk mund të bëjë do të ti mund të kesh prona sa të duash, por në qofë se ty duhet të duet blesh një paket cigaresh, nuk ka vler fare prona që keti. Pra, keshi uhum. është aqë rënsishme sa të duhet bësh transakcionit të përdiqme. Por, për të rashguar pasurin në breza, është tjetër gjë. Paraja është instrumenti më pak i, ose aseti më pak i vyrë dhe i qëmuar për të rashguar pasurin në breza sepse uh, paraja, edhe paraja e fort, edhe dolari amerikanë, edhe euro që janë paratë, ndoshta simbolet e parave më të forta që kemi sot për sot si shëqëri, ose franga zvicerane, përsëri me vite zhvlefsohet. Kështu që në qofë se shikojmë për gjatë historisë njërzimit, se si është trashguar në vlerë, si është mbrojtur vlera e trashgimin së kapitalit, kjo ka qenë ose pasurit dhe patunshme, ose letrat në vlerë qeverive, pra mm -hmm. letrat obligacionet qeveritare, ka në ofruar një normë këthimi që e ka mbrojtur vlerën e pasuris së, së individit. Këtë, kjo besoj ka dal nga studiusit e famshëm të historisë e ekonomisë dhe për gjatë shekujve. Keni investuar në kriptomoneta? Jo, s'kam investuar në kryptomoneda, nuk. sepse nuk jam person i dhënë shumë pas teknologjisë e para dhe dyta nuk kam sasit ma dhe kapitali për të investuar. Dere tani, gjithë depozitat e mija i kam në sistemin tonë bankar. Si do e këshilonit dika, se nuk po e për si i keni ju depozitat, të, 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 të mbaj kursimet e ti, të ruaj parat e ti në në kesh, në prona, në Në letra me vlerë. Në letra me vlerë. Vler, të qeverive, po. Un, unë mendoj që varet nga shkalla e sofisikimit të investitorit. Uh, për një investitor normal, pra për një depozitus të thjesht, familjar, një personë Po përës për një, po një si, depozitus të thjesht. Exakt, si puna ime dhe e si, edhe, si puna juaj. Edhe imja dhe po, qunave që po, janë këtu. Normalisht, uh, normalisht kjo varet nga nevoja që ka gjithë se cili për uh, likuiditet ose plani investimi që ke për vidin. Për shemë, në qofë se unë kam dërmën që të bëj pagesa gjatë këti viti, kam bursën e djalit e tjere mm -hmm. tjere, në përgjësi në depozit bankare, sepse individi ka akses gjatë gjithë kohës, pra edhe merë një interes, por nga nga tjetër ke mundësi ta kesh paran likuide. Ndërsa në qofë se nuk ke plane investimi, mund ta vendosisht në një obligacion qeveritar apo bono thesare qeveris, e cila ka normë interesi gjithmor më të lartë se sa normat e interesit depozitave. Kështë që, varet nga planet financiare që ka mm -hmm. se cili. Ndërsa, ata që janë sofistikuar, përstaj, sigurisht që mund të hynë në kriptomoneda. Në kriptomoneda, edhe ata që janë sofistikuar, duhet të jenë tepër të kujdeshëm. Sëpse në tre e reja, se që kemi parë, tre e mm -hmm. reja kanë një volatilitet, një luhat të jash zakonshme. Vidin e kaluar, për shumë në pamë një shembje në bitcoins, si të Bit. nga dhe i 70% vlerës e humbi. Ka filluar prapë rikupinim por, tre e reja janë të pastabilizuar. Akshu që edhe investitorët e sofistikuar, normalishtë kanë probleme me, me investimin këto treje, por ata i marrin vetë përsi për rezikjet. Jo, nuk shqetsojmë, se cili di vetë. Ta që janë kurajos, kanë edhe besoj marrin e margjin e gabimit e dështimit, falimentit. Qëpar um, i këshilon fëmite tu në lidhje me paranë? Um, të punojnë shumë, të kursen shumë, të administrojnë mirë atë që kanë. Për shumë, a është e rëndësishme, profesor Selamiu, që të bëjmë një logari në fillim të muaj, që, sa do prishim në ditë, që do blej dhe që nuk do blej. E themi, por nuk e bëjmë asë njerë. Flas dhe për veten time. <laughs> unë personalisht jam jam i shkollës së vjetër, pra i disiplinës së vjetër, i rregullave dhe i kujdesit. Unë e thash edhe një herë që edhe kur marr kredi për të ndihmuar për e mirëqenjes së familjes, blej një makinë apo blej një shtëpi apo një aset tjetër, sigurisht që kemi një disiplinë në financiare, pra nuk është që rendim direkt te kredia dhe pastaj të ngrem duart përpjet. Natyrisht të njëjtën gjë këshilli ajo jap pasi dyshim familjes time dhe fëmijëve të mi. Uh, Mendoj që duhet jemi pak uh, në kulturë protestante. Uh, kultura protestante është kultura e disiplinës, kultura e njëriut që uh, vjen në të botë për të lënë një trashgimi, dhe trashgimi a që mund të lënë botës është për mes punës tonë, ajo që mund të shtojmë. Uh, dhe kjo besoj prodhon mirë qenja dhe edhe për familjen. Dhe kam përshtypin që, uh, uh, që i kam të dy djemë, i kam jashë të disiplinuar dhe me një sielje shembulore në raport me paranë. <laughs> shokët të tyre si janë? Shokët të tyre nuk e njohë, sepse <laughs> e kemi të vështirë njojmë dhe shokët tonë, sot kështë që e shumë e vështirë. <laughs> vështir është, bër, është, bër të është e vështirë i njojmë njërë, zi të? Absolutisht, është bërë tepër vështirë. Se vështirë? Se ka qënë dikur më e ledë dhe është bërë tani më e vështirë? Po, shëqëria sot kanë përshtimin është më atomistike, uh, sidomos ku bëhet fjalë për uh, brezin e ri, për qembul. Uh, brezin sot komunikon me instrumentet dhe tjera, ndryshen nga komunikime që kemi në, në, në shëqërin tonë tradicionale fëmijët sot komunikojnë me gjithë kënd, po jo me prindin edhe me, edhe me familjen, kështu që është shumë e vështirë, po nuk je pjesë e rrjeteve, në që, dhe më thënë, ata që nuk janë pjesë e rrjeteve sot janë të përjashtuar, de facto. Kështu që është realisht në gjykimin tim është bërë një bot më e vështirë nga pikpame e komunikimit, dhe kjo është kontradiktë e madhe, sepse teknologjia na sjell afër dhe teknologjia na ndan nga shumë. Ato mm. shoqëritë e rrjeteve të Facebookut janë sh... janë vërtet si shoqëri të mbyllura, si shoqëri masonerie. Dhe kjo është një gjë jo interesante, sëpse në vënd që të letësoj të bëj komunikimin diska masive të arrishme për gjithë shëqyrin, në fakt njerëzit komunikojnë vetëm grupe, brënda grupeve të tyre. Kjo që, që, që është kontradikt e nga... madhe shëqyrisë. Profesor, që farë kupton nga studentët e tu? I duan gjërat shpejt, si janë studentët shqiptarë? Janë të disiplinuar e kanë këtë kulturën protestane nga familja dhe nga shëqyria, apo i duan shpejt, duan me njëherë një rokë të mirë, duan De, paras, ku jemi? Kam përshqyven që brezi i ri i sot është i kërkon gjerat shumë shpetë. Dhe kjo është pjesë e ndryshimit të mathë që ka ndodhur në, në kulturën e shëqëri tonë njërzore dhe në, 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 në qasën sociologjike që, që ka shëqëri. Ska me fajë, marketingu, Instagrami, exact, e, i, Facebooku, rjetët, TikToku. Exact, rjeta, e, duke qenë pjesë e presionit të mathë global, nështë, sot njërzit janë të ekspozuar dhe du të them që mediat historikisht kanë lujtë një rol, dhe thoja, jo pozitiv, për të mos thonë negativ, në ushqim duke ushqyer shoqërin, shoqërin e shoqërin ton, me një lloj luksi i cili është i pakapshëm për pjesën më të madhe të shoqërisë. Pse e kemi ne kaq të fortë sot fenomenin masiv të emigracionit? Sepse është normale duke parë standardin e tesës të grupeve të tyre shoqëror të peers, apo të atyre grupi që ne i përkasim, kupton që një student në Shqipëri kërkon të ketë të të standart si një student në Itali, si një student në Gjermani, dhe është mësë normale që joshja që kjo ka a, për të arritur të një të standart, brënda një kohë, mi po standart i student Gjerman, është investim i, i brezave a, për gjatë historis. Mm. Nuk është një investim që ka ardhur a, vetëm thjesht prej ti. Kërë studenti i apo i rinja shqiptare të ritan, kërkojnë që të kënë të njëtin standart që kanë edhe vëndet e tjera. Kjo në histori ka kryuar gjithmonjë tension të, të ma, pra mi disa urisë shtënguse, vënde që vinë nga vënde varfra, kanë problemi dhe urisë shtënguse, dhe utopisë, që mm -hmm. marim nga skenat e luksit, nga skenat e, A, e dhe një jetë. është deri diku dhe fasada jo që vjen nga jashtë? Absolutisht, po, e, por fasada, A, fasada nuk, dhe, nuk. dhe fatkesish marketingu <laughs> këtë lojë roli, po luon, marketingu lindi si një shkencë për të ndihmuar konsumatorin, blerin e konsumatorit, por ta një është ndërruar një instrumentit krimit nevoja, jo plotësim nevoja, po po i kryon nevojat vetë pra kërën një varsi të konsumatorit nga, nga gjërat e që po përmovohen sot. Kemi patur në shumë të pasur në historinë tonë? Nuk po flasë për këto 30 vitet e fundit se këta kemi i njojën të gjithë. Ne kemi patur një klasë aristokratike të pasurish për gjatë historisë, disa familje të cilat njëhen të shmë dhe në historinë në Shqipërisë. Ata kanë qenë edhe themelusit e bankës Shqipërisë, fjellavin familjet vlora e tjere tjere, pra kanë, kanë patur një, një... Por problemi jon është që këto familje të pasura shqiptare nuk e shkrinë pasurinë e para në vëndin e tyre, pra ndërtuan vilat bukur, ndërtuan në gjithë ekonomin e tyre i ja Shqipëris në Galata Saraj, fjala vjena, po si ka mundësi, në, në si? pjesët e tjera të botës, he? ndërsa në Shqipëri nuk lanë një trajgjimi të rëndësishme. Uh, kam përshtyven që duke undirë pjesë e perandorisë, sa asaj kohë, Shqipëria gjithmonë ka qenë në periferit perandorive. Pra ne keme qenë edhe në perandorinë otomane, në ishim periferie saj, ishim përsërin nga provinsat më pak zhvilluara, më pak mm -hmm të vëna dorë nga pikpamja infrastrukturës e tjera. Kështu që njërësit të pasur kërkojnë tjetojnë si shënë të sot breziri, që thamë, atje ku bëhet tjeda, atje ku bëhet pasuria. Kështu që Stamboli ishte kërë e qendra e bodës dhe gjithë e hodhën pasurin e tyre në këtë, këtë pjesë të perandorisë. Dhe fatkesisht gjithashtu nuk hodhëm do të rënjët e kapitalizmi shqiptarë. Kjo pastaj është pjesë e trashgjimis tonë që vjen nga per, perandoria otomane, ku kapitalizmi uh, u përhap me shumë revolucionin industrial, pra ajo që prekja e progresit që kapi përëndimin nuk u shtri në lindje. Dhe këtu kanë edhe kapitalistë shqiptarë nuk arritën do të që të hitnin bazat e proto-kapitalizmit. Edhe atëherë kur filluon në perudën e mbretit Zok, pra në vitet 20, si pas vite 125 me krimin e bankës së parë shqiptare, që një perudë shumë e shkurtër, sepse në fakt filluon të hitën rënjët e kapitalizmit në atë kohë, por që një periudhë shumë e shkurtër sepse në 29 ndodhi kriza globale, erdi edhe në Shqipëri, pastaj e cila vazhdoj gjatë për hirës vërtetës, pastaj erdi komunizmi që e transformoj komplet gjithë mendësin edhe gjithë ligjësin e zhvillimit të shoqëris tonë. Nga e kuptoni ju, profesor Selamiu, ku shkone në një vënd të huaj, që është një vënd i zhvilluar apo jo, përshën futesh në një qytet dhe gjërat e para qësha. Shko, par që shë. Po shiko, gjëra e parë që shikon në një vënd të zhvilluar, mendoj që është pamja arkitekturore një qyteti. Mm -hmm pra që t'ek kërregull, që të kërregull, që të tërenit, pra në momentin transporti e parë, transporti publik, t'ek kërregull, infrastruktura publike, dhe nuk ka si të dyshim pasaj t'ek kësjelje e shoqërisë. Në thënë, zhvillimi është kultur në thelbë të vetë, dhe kam përshtyve që nuk mund të ketë asë një kom të zhvilluar ekonomikisht pa një nivel të saktuar kulturarë. Kështu që aty duket edhe civilizimi, pra që tek manierat e sjelljes në rrugë, të qytetarit, tek siç thamë tek infrastruktura publike, gjithçka tjetër. E, mendoj që kjo e tregon realisht madhështinë, madhështinë e një vendi dhe faktin se sa i zhvilluar është një vend. Ka vende që në qoftë se shkon fjalave në në Katar, në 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 Egjipt, në shkon në Kairo, Kairo duket një qytet e jashtëzakonisht i i i vështirë për të orientuar sepse në tet lagje vetëm downtown i qendra është me Gratacella, gjithë pjesa tjetër është, a thua se këshkuar mbraba në histori në kohën e Jezu Krishtit, pra duket me, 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 me një prapambete shumë tekstuar dhe me një, me një, me një ndarjet ma dhe social. Kështu që duket, duket nga, nga shumë element. A jeshtë një pobul me kultur, pas një dushim, sepse është qytetrimi par botëror, a ma fatkecish kanë gëllo një muzeum i qytetrimit botëror, por nuk ka rritur që të këllohi qytetrimit modern të kohëve ton